to. Me shumë keqardhje, por edhe me një kënaqësi të pamatë, më duhet të them që ne sot do të shikojmë në studio takimin e fundit të Saides dhe Gertit. Me shpresën e madhe dhe lutje që ky do jetë një ndër takimet e para të shumë takimeve që do t'i shoqërojmë për gjatë gjithë jetës të tyre. Saide dhe Gerti janë edhe deklarimi i parë në këtë sezon të 5 të përputhen. E nisa me shumë nostalgji, se vërtet më duket sikur nuk do t'i shikojmë më dhe ndihem keq për këtë, por jam shumë e lumtur që të shikojmë tani takimin tuaj të fundit. Keni një emocion që ju përshkron kështu kur ju them që ky rrugë tim po mbaron? Po, ne do vim prapë, do ju takojmë, kështu që... Jeme, di... Se të themi kështu. Sa ide, unë kam përpara teje këtë, sa herë që unë themu, apo ne do takojmë, unë nuk takojmë kur. Ua, a me një posimi disi ti. Gerti. O si kur për ikën, ku t'i gjohën Mars edhe filloj e shefat e tokën, thua, arrita edhe... Ke një ndjesit shirimi? Po, si kur unë ise vetëm edhe... Triumf? Çlirim? Jo, çlirim jo, se e di që do na mungojë gjithë kjo ambienti, gjithë kjo situata me meshkut, vajzat, juve. Do na mungojnë të filloj pse ajo ne si punë gjithë ato kujtime të bukura, kupton? Nostalgji, bravo. Nostalgji edhe nuk e di, nuk e prisja fare dhe jam shumë i lumtur. Me vërtetë jam shumë i lumtur edhe nuk e di. Un mendoj që merë dhe afer vajzë më e bukur që ka Shqipëria, kështu që... Oh, ajde një duar të dhite njërë, që da një kujtojnë që mund të atyre sa kini fundin sa i dhe gjerë dhe astush nga ju nuk ka një emocion të masë për këto, sa kini fundit, i sa i dhe gjerë dhe në përmëndonore duar të rokisi. Mërmita! Okej, mirë, e shikoj që keni gjithë shumë kurios për të parë se çfarë ka ndodhur në takimin e Saides dhe Gertit. E ndjekim dhe kthehemi në studio në takimin tonë të fundit. Ej, si e? Mirë. Si ki qenë? O, sa puthje. Si ki qenë? Mirë, si e ti? Mirë. Po duja du të siguranë si e ti. Sepse herë në fundit urlom me diçka që nuk e kejtë desa në trejme. Nuk e ke ide. Nuk doja që të ndodhte e zhës të trëmbja, po ishte diçka që ndodhi. Normal që kisha pak emocione kur e takova si fillim, por me kalimin e kohës i hoqëm dhe emocionet, më ndjeva shumë mirë, si gjithmonë pranë Gertit. Shkoj shumë mirë dhe takimi. E kam pak... edhe kur e flas, e kam shumë problem këtë pjesë, më ka ndodhur dhe kur kam qenë më e vogël dhe në gjimnaz. Unë nuk duroj dot, dhe më thënë jam njëri që kur kam shumë emocione, nuk i përbaloj dot. E kam shumë të vështirë t'i përbaloj. Edhe shërët, konflikte, këto nuk prapë si përbaloj dot. Për shumë më ka ndollu disa gjëra ku kam qënë e vogël, edhe në atë loj situate jam ndodhur. Kam bërë dhe vizita, por që thonë që janë emocione dhe nuk ka një ilat apo diçka që rregullohet. Tani Gerti duhet ta ketë pak parasysh edhe si me emocionet, si me këto zëmë, ose me tonet e lartë të zëri, se unë nuk i përbaloj dot, e kam patur edhe në familje edhe në shoqëri dhe prandaj të rëmbem ose erri me frikë. Se e di shumë mirë gjendjen time se çfarë më ndodh dhe familja ime më jep shumë mirë për këtë pjesë, prandaj. Pa kënë përgjësi emocionat apo ja në... këto dy krahat, si për keq edhe si për mirë. Për të dyja, edhe për keq dhe për mirë. Ja, të kërkoj ndjesë pra se nuk e dija se unë... Jo, unë të kërkoj ndjesë se prisha diçka... Që prisha ti? Ti është më qenë të trafikët edhe muve. Pjesën që sa ideja i bind të fikët ose ka ato konflikte brenda që e bëjnë që të blokot edhe të bind tokë për mu, ka të bëjë shumë e lidhe që ka pasur gjatë jetës edhe gabimet që ka bo. Nuk e di, ndoshtë ke janë, ajo i ka kuptu se eksperiencë, pa koma nuk e ka hek ato peshë. Që është du të zbuloj edhe unë sa më shumë që të shëroj, sepse kjo pjesë me vërteo shumë rëndësishme për shnetin e asajt. Se kur pash në te moment, për zotit, se kur mu fikë gjëgjo se u tremba shumë, që është vërtet, jam unë që të kërkuj ndjesë, se ndoshta fola pak më lirëshëm, fola pak me zemrë, si për era, se të thosho era parë që përdojnë më shumë zemrë se sa trurin, edhe nuk e mendoja deri në te pike, kupton. Që doja me u siguru që ti je mirë edhe vërtet
të kujdesem pak më shumë për këtë pjesë. Është hera e parë që përdor, që thot, unë përdor zemrën para trurit, sepse Gerti është një djalë shumë i zgjuar, edhe gjithmonë trurin e përdor për çdo gjë, kështu që unë e vlerësoj se ai përdor zemrën për mua, kështu që është gjëja më e bukur për mua. Si u ndjeve që u deklarova për të prisje? Jo. Nuk e prisje kaq shpejt. Jo, nuk e prisje për të mirë, me kuptimin që ti i person për shkakun që mbyllët pak, a kupton? Po, edhe bosh gjithë ato hapësirë ti para meje. Po e meriton, apo jo? Se... Ja, nuk po them që nuk e meriton, po ja, unë jam ai që me nëjë surprizat, unë jam ai që jam open mind, jam ai që kam jetu jashtë ti. Gjithë si, hapën, më të nësishme banë ti. Pjesën e deklarimit, thot drejtën, më shumë e përjetova jashtë, aty në studio blokova farë, nuk e di se ideja ka një mënyrë në blokoj mu, e o shumë e çuditshme, se unë e ndje vetëm e vërtet e lirshëm. Ajo më bloko, moment që unë u largova aty mas deklarimit, doje vetëm t'ja thoja shokve, mamit, babit, gjithë familjes time. Se mua më marrin tezet edhe thëmë, sa ide të thash, Gert është që në mirë, që flori, shiko si të trajton, shiko si të mban, ta shumë pse të kujtoni ju, se kam shqit këqia. E di që kalamita? I gati? Për batë jetë. Pse ndalove me? Ua, pësi qesh? Dhe me e lirë, a? Po normale, jam deklarur tani, bëjt qëfar të dua, a mos më ndaloni. Ajo pjesën që ka herë afrot, largot, afrot, largot, nuk e di, o, bo për dëshiren, me vuqi mos pets mërdhenjës tonë, dashuris tonë, ose ndoshta pret që t'jen për herën që t'ja puthe, nuk e di, po e duhet puthjet, sa ide, puth gjitha ne, pa më ratë. Mami t'ka pas përgjërë që në fillim, ka thënë gjithmonë, shikoj një fe Gertin, mos gabon më, një fe dhe ja që ku t'njofa, dhe u bërë qefish, nuk i kisha të reguar që të deklarohem, tani që i kam të reguar e pa dhe episodin, e shumë e lumë për dhe me mua, dhe ty me zipre që të njofi akoma më shumë, po... përveç emisionit, se... Po po ajo pjesë. Nga ti duket pak ndryshe dhe kur është afër është pak më ndryshe gjithmonë. Po ajo e vërtet, me zor pres ta njoh sepse ti vjerën tatë e njohë. Apo jo. Do flasim çik për videokamatën që bëni për me mamin tim. Që të ftojnë kavaj, pa mu. Unë nuk e di pse të ftojnë pa mu. Të dilni bashk. Ço kjo pjesë këtu? Nuk e di, ne mes atik i shtëpi da pyes mamin, duhet mi tregoja vasha vas gjëne që ka folur me Saiden, se nuk e di. Jo. Janë duke kryer marrëdhënie që mos ma mori mami Saiden. Po ma, Saiden jo imja, larg. Çdo gjë, çdo situatë që ti futesh në siklet e buzqesh. Se unë më mend edhe nuk e di, te mamën besoj për edhe ke audicioni. Ato 5 minuta që jemi pa. Apo jo. A do si va? Edhe shefja direkt na ndau direkt se. Momentin e audicionit, me thot drejtën, ma e mena te pjesën e duke folur, se përprisim rallën me hymrena me boj intervistën, ma e mena që duke folur me Saiden, del Olsa, edhe fillo bërtet, oj, ju të dy, më su përpusën para kohaj, lejnë në ty në emision të gjojna. Kjo që mund të themi ma... edhe ne i falim deri të Olsas? Normale. Se me vërtaj me zorë pres të themi falim deri të Olsa. Se që në fillim të që busjeshe Olsa se... Ajo ka experience me dashuri. Ajo që kishte klime me. Kimia dashurisë dhe kimia që nuk po bashkohet. Edhe ajo direkt që e parë që ka pak të gjuhë, normal. Town to. Mirë, është mirë që të kemi duar trofishe për gjatë takimit Saidës dhe Gertës, sepse nëse më duhet ja u rikujtoj, është takimi tyre i fundit. Tani, Saide, më thuaj pak si ndihesh në takimin e parë, pasi të dy jeni deklaruar për njëri tjetrin. Shumë mirë, dhe takimi shkoi shumë mirë. Si gjithmonë, Gerti nuk zhgënjen asnjëherë. Shkoi shumë mirë për mendimin tim. Mua më pëlqen sepse, okay, që o takimi fundit, për mendja jonë, po sikur ka ik jashtë. Ne jemi duke u njohur, sikur ka fillu jeta, se do së do jemi njohë këtu, po tani, nuk e di, gjasi për dita, gjasi kur pa njohë për dita, sikur e kom afer me shumë kohë. Ndërko, Gerti, duke që ty të ronditja e asaj që ka ndodhur në studio, kur Saidja humbi ndjenjat, nuk të ka kaluar akoma, ne naturisht u morëm e të dhe kemi diskutuar në studio,
Por kur shikoj pas edhe unë transmetim fytyrën tënde, ti ke qenë dy liver, domethënë mënyra se si ti je përballur me atë situatë. Unë kujtova se të mbijen fikët edhe mua për Zotin, se nuk e prisem. Fillim thosh çau duke ndodhur, e kupton? Edhe gjoja parë që bona direkt vuna dorën te zemra, se me vërtet vet u ndjeva sikur më falni për shpresë sikur diçi këto duret e mia, e kupton? Edhe gjoja parë që bona vuna dorën te zemra. Më shumë qetësova veten duke ngjuar rrafjet e zemrës të Sajdes sesa tipin e ndihm, sidomos sepse unë nuk kam bërë një kurs për shembull, edhe jam i specializuar për atë situatë, kështu që edhe vet isha e papritur, isha era parë që e pash, edhe thjesht doja vetëm. Po mirë, duke mund ti ishe gjallë. Aq. Po duke dëgjuar për shembull që Saidia këtë reagim e ka nga emocionet e forta, e ka sepse nuk duron dot kur dikush i flet me zë të lart, të shton pak përgjegjësinë, duhet të jesh pak më vigjilent, atë trëmb pak fakti që ke të bësh me një vajzë në cilën duhet të jesh shumë i kujdesshëm. Do të thonë normalisht duhet jemi të gjithë shumë të kujdesshëm, por edhe në raste kur ti mund të jesh shumë i ngarkuar emocionalisht, duhet të jesh shumë i kontrolluar me emocionet e tua. Po, përgjegjësi po, po për karakterin që kam i përshtatem shumë kësaj situatës. Unë me thot drejtën, bëni përshtypje që asajt për emocionet e bukura ndodhin këtë gjë. Kështu që unë duhet të kem kujdes edhe ka ana e keqe, me kuptimin e nervëve, edhe ka ana e mirë. E kupton, edhe mos t'jap shumë emociona, si e thave Aulona erës tjetër, duhet kesh kujdes edhe kur jap shumë emociona. Duhet balancosh për herë gjërën. Kështu që ose zotim shumë i fortë që bën ti që unë ti do të shëroj nga kjo gjendje. Po, normal, sepse duhet që mendon ta bësh këtë. Thjesht dua që ti menaxhoj këtë lloj situata, kupton, ti shohim me sy tjetër, mos futet aq brenda. Ajo futet shumë brenda, se oni gjë që ka kalu, jo se dan ndihmoj vetëm unë. E kupton, mund ta çoj edhe bash dorë me specialist. Jo, ta ndihmoj ose nuk jam specialist, e kupton. Nëse ka nevojë, nëse e ndjen atë gjë, dua që ajo ta kuptoj këtë lloj situata. Ti menaxhoj, thjesht mos futet aq më rena, nuk e di. O shumë emocionale si person. Nuk është dhe pjesa e emocionit, po janë dhe disa gjëra që edhe që kam kaluar, po dhe disa situata që nuk përballoj dot më, se nuk është vetëm emocion, më janë mbledhur pak të gjitha si pjesa e familjes. Edhe pjesa në studio dhe thjesht nuk po duroj dot më, nuk po përballoj dot më. Edhe mendoj që prandem ka ardhur e gjitha kjo. Jam në një fazë që kam pak stres, kam më jam mbledhur shumë gjëra dhe nuk di si ta përballoj, edhe më ndodh ashtu, nuk është se është hera e parë, më ka ndodhur edhe dy herë të tjera. Por që kam bër vizita mjekim, thjesht është gjendja ankthi që do të kaloj. Po mirë, beson Saide se me një djalë si Gerti në krah, ti vërtet do kesh mundësinë ta rikuperosh veten nga ky reaksion që trupi yt bën ndaj gjërave që ty nuk të bëjnë të ndihesh mirë. Mendon se Gerti vërtet mund të të ndihmojë të shërohesh? Po, Gerti, prandaj kam vlerësuar gjithmonë se ka një karakter që të përshtatet edhe çdo moment të riafër nëse un kam diçka ose jam e smur ose në çdo moment mua më gjendet dhe qetësia që ai ka dhe më jep mundet të më shëroj në këtë pjesë. Në fakt Megi u mendoj që të dy ata kanë punë shëruese për të bërë dhe do i bëjnë mirë njëri tjetrit. Ti e di, ty ta kam thënë që edhe Gerti ka nevojë të bëjë një punë shëruese për gjithçka që i ka ndodhur në jetën e tij dhe mendoj që në të ardhmen ti do jesh një figurë shumë e fortë, qëndrore për t'u gjendur pra drejt rrugtimit të tij për shërimin e vetvetes. Sikundër dhe ti ke shumë punë për ta mbështetur, për ta bërë dhe ajo. Ju të dy keni një përbashkët shumë të madhe ndër të tjera, është që keni një të shkuar të ngjashme deri diku. Po. Pra një të shkuar jo të lehtë. Edhe njerëz që kanë një të shkuar jo të lehtë kanë një gjuhë përbashkët. E ndjej njëri tjetrin, e kuptoj njëri tjetrin dhe sigurisht që i gjenden njëri tjetrin. Gjithsesi e mira është ashtu si sekondar tha dhe Gerti ta ndjekësh këtë gjë, sepse jeta është e gjatë. Këtë gjë më kanë thënë, thjesht je emocionale, thjesht stresi ti ngarkon dhe ti bën këto gjërat. Thjesht duhet merrem me pak aktivitet, mos të mbaj mendje, mos ti marr shumë personale, të stresohem, sepse un mbyllem vetvete edhe i vuaj akoma më shumë dhe nuk shprehem dot me njerëj. Në më thënë, gjëja që dua unë është të kem një partner dikë që të shprehem për ato gjëra që unë dua edhe jo të kem sikleti që uaj thash këtë do zihemi, do ndodhi kjo ngjarje, do ndodhi ajo, sepse kam vujtur më përpara shumë nga kjo gjë. Edhe Gerti është një djalë që unë e dua ashtu, që të shprehem.
E po ke punë shumë gjatë për para Saide, se vërtet kjo është diçka që duhet të mësosh ta menaxhosh, dhe është diçka që mbas edhe vetë Gerti nuk të ndimon dot, nëse edhe ti nuk futesh me. Do bëhem më fort. Qëllimin e qartë për ta ndryshuar këtë gjë, se ca gjëra nuk janë të në kontrollin e Gertit, është në mënyrën se si ti reagon ndaj situatave, do të është e rëndësishme që të kujdesesh për veten. Tani ndalemi pak në një moment të gëzueshëm kur Gerti i referohet në takim si dashuria jonë. Që është kjo dashuria juaj kur ti deri para ca ditëve po na bëje deklarata se si është një pëlqim i madh por jo dashuri, tani kur na u bë dashuria jon? Nuk e di, ndoshta nuk doja të isha unë i pari. E kupton se jo loj çuni me gocën ja kur jam bash, jo thuje ti përpara, jo thuje ti, ja pse ta them unë. Shpëtoi. Është vërtet. Ora ju i keni thënë të dua njëri tjetrit? Po, ja mund të shpëtoj. Rrimur ti. Po? Po, ja mund dëshmitarë. Kush i ka thënë i pari kujt tani zgjidhet kjo mister? I ka thënë ti? Po. Gerti, ua një duar kërkisje për Gerti, më shumë të di, o Gerti! Më shpëtoj, edhe ajo me zore priste. Kur, pasa kosh, ja ke thënë? Me zore priste. Ja ke thënë shpejt? Jo, me thotë rejta një ditë e para takimit. Po? Po. Po sa idea ta ktheu mbrapsht apo sa me zore priste, vetëm ndote që ti isha unë i parë. Se kjo do përheshi ti unë i parë. Po se kishim tërkon që rri shkëputa e themi, do ruhemi edhe më në fund e tha ai i parë. Si ndodhi si ta tha? Po rri ne darkët ose ku marroj un punë për shembull ku kemi ça punë marrë. Jo, punën profesionale, jo punën personale. Se të flisë për të dua, thë ndarë këtë ku marojnë punën, ja themi një të dua. Oke, Gerti mbaroje, po? Oke, ne flasim në telefon si shkoj dita, si ashtu, ku ta në kësho, dhe jemi një te për se gjduhet, të shuria ka hecë te për se gjduhet, nuk e di, këtu ndashtë të amplifikat, nuk e di si o puna, shpëtoj, nuk e di, ndoshta isha naiv unë atë rast. S'ka gjë, s'ke pse thua shpëtoj, se nuk është urinë, është një të dua. E the në shqip apo e the në? Jo, jo, në shqip, shqip, shqip. Shqip, shqip. Shqip. Thua gjëra gjëra të ta thojmë. Të dua. Ti e do ti. E do të dua. Ti je mbrapa, sa po ta shoh po ta shoh. E do të dua shumë. Oh. E di, Gerti e tha në takimin, në fakt, dhe mendoj që është shumë e vërtet, tha që është hera e parë në jetë që unë përdor më shumë zemrën se sa trurin. Për t'u bërë si më fikë të trurin. Sa i dhe kam e vërtet i telekomand më fikë trurin sa e e donë. Unë se di si o kjo puna. Si me ndonë se e bënë? Ku e vërre këtë gjë? Hmm? Si e vërre? Këtë situatë e kuptoj, nuk jam njëri 30 vjeç për se mu dhe fem të dua dhe bëha me turp. Nuk e di. Kasë rësi e gjykon ti si burë këtë situatë. Nuk e gjykoj fare, më bëhet shumë qefi, jam shumë i lundur për të dy, se të dy ka një rezatim shumë mirë tek e tek, të dy e bëjnë akoma më të bukur. Jash kamerave unë i thash, bëm vaki që ju nuk përfundoni martesë, po do kiti probleme me mua me që zë vajti i gjithë këtë gjëja. I kanë taksur 400 euro modeste në tasë. Po, është e vërtetë. Pjesa, të muze, i uroj, nuk të rritë. Po, fakti që Gerti i ka hyrë me zemër kësa historie, a të bënd të ndjesh një loj reziku ose frike jo, që... Jo, fare. Shumë mirë që bënd që është fut me zemër, me shpirt, me gjithë gjërat. Ta shi, qëto gjë, ne nuk e dim se shdo ndodhin nesër, mund të bjerë atak zemër tani që unë po flasë, dhe do të keni këto punë, sot ju pas keni sa deklarata shumë këqija sot. Po jo më se shtoj të hymni. Vetëm lumturi, ja. Ti ça jemi, prente jemi sot, që kam humbur fare. Ndërkohë është premte dhe premte. Do të kupton. Ndërkohë nuk ka krahasim. Shikë i double premte. Ma të që gjithë. Ajde, ndërko. Po me i gjithë. Ma ka të qeshme i për. Qoni i shpi! Qitër, qitër. Zire me i gjithë. Zire duane. Ok, ok, ja. Themi, nuk ka bekim më të madhë dhe kënaqësi më të madhe për ne që
Gerti dhe Saidja kanë dhe bekimin e familjarëve për këtë marrëdhënie. Mos ikni nga programi, Saidja dhe Gerti. Saidja, do të shumë atë rinj. Jo, jo. Gerti, do të shumë gotë atë rinj. Bësha ka, halëm të pjesa tjetër e takimin. Keni bekimin e të gjithëve. Në fillim fare, të ka një ofër si ideali qëtë, ideali që nuk ishte nerva, por jetë qik nevrik me ndoje. Gerti ka shumë problem këta që mu së mbaj mënd, edhe kur po flisim një në kamër, nuk ditë nuk kisha parë disa detaje, që ai sa ishte shumë detajet, edhe ajo fytyra u bë shumë serioze, se kisha parë ndonjëherë ai që është shumë serioz duke thënë, "Moj çaje duke thënë, moj çaje duke thënë dhe vethllat kështu." E mamën ditë lindjen time, se ta thosh po, para se po. 50 orë, se ke një lloj me vllain tim. Oh? Po. 50 orë ti, 50 orë vllai. Po ç'a vite un, ç'a vite vllai? A tani mos u fut kaq thellë. Vitin e ditëlindjes aty u zbardha. Ti ja kam thënë 100 herë, 100 ose ide, 1993. Thjesht du të shoh sa din ti prej meje këto ditë që kemi folur me vërtet shumë. Shikoj ç'a foto kam hë? Foto e deklarimit tonë. Po, foto e deklarimit. Kjo është foto më e bukur po. Po. Besoj se kur ka parë mbrapa skena që unë kisha dhënë foton me Gertit, prandaj e ka dhënë dhe ai. Mendoj unë, nuk e di. Ose e ka ndjerë, e ka bërë. Pjata okay. E preferuar? Pizzat. Se je italian, kështu që italianit më shumë pizza hanë. Makarona pizza. Ti? Di se mame se kom qesh me lot, se kemi folur. Grosh, pa qep. Që në duke folur në kamër dhe i them, fike pak telefonin se duhet i them mamit që duhet grosh pa qep. Edhe ka qeshur shumë se nuk e priste. Ngjyra preferuar? Mendoj se ti je minimalist, kështu që... Mendon apo e di që e milanist? Mendoj që se... e kuqja jo të ngjyra preferuar. Kuqezi, kuqezi. Si Shqipëria, si Milani. Kuqe ti o shumë kolaj? E zeza. Total black. Ka dalë modë, kështu që e zeza. Qëfar hobi ki? Ja, qëfar hobi ka tjetëri? Qa mund kemi në përshymë? Se kemi folur. Qa hobi kemi? Futbolin dhe palestre shkerti. Dy kam. Pa gjojnë në tjetë, futbolin. Se kemi folur këtë kemi parë që ka që e futboli, edhe palestra. Kurse ti, unë e di, se këtë pjesë kemi folur që ke, ole, ka lidhe dhe me andrë tuja që t'hillesh nga... Nga lartësit. Po, t'hillesh nga avioni, nga aeroplani, nga shumë. E kemi folur dhe ditën e parë këtë bashk. Po. Kush është ëndra e juaj? Që dhe përgjigjesh për mua, më sara. Se unë i shkruj të gjithë shukja i me mua. A, po, që të fëmija jo të bëtë futbolist, po. Edhe t'luj ko? U kujtova. Edhe t'luj ko? Milano më... Po pra, ke sa nësia. Moment që bëna ato pyetje me thotë të drejtën, unë doja me vërtetu edhe për Saiden, edhe për njerëzit që na shohin, edhe për produksionin që ne me vërtet jemi duke u njohur shumë. Edhe këto gjëra do s'do o rëndësia më e madhe edhe për i çift që u duke lindur edhe do heci sa më shumë bashkë. 6. Çfarë rrymë muzikore të pëlqen? Mos harro. Ty hip hopi. Po. Ha, apo jo. Vërtet? Po. Okej, okay, super gjeta. Po ato ata janë përdit, kështu që po, disa pyetje. Edin? Po pa tjetër, ti përna qmen mu jo valë majtës, valë gjatë në muzikë populore shqiptare. Do të mësoj të kërce shqip, valë populore. Zdi shumë. Kush është emri i dytë që në therrasin? Ti se ditime. Ti se ditime. Ja, unë e ditë atë. Kuj di, e këmë gjuhë nga Enisa, besë. Ja, e këmë gjuhë nga Enisa, e këmë gjuhë dhe ke pjesë që ka dalë mami jotë, se e thotë. Kështu që pa më rak. Unë e di të sigur të atë. Ti nuk di ti, po ne jemi sigur ti nuk e di se këta nuk ta kom thonë njerë. Jo, nuk e di. Okej, shokët në therrasin në përgjithshme Gauss. Gauss. Gauss, po. Gauss o ja o një statistikor shumë i famshë që edhe në therrasin Gauss. Ose quhet G-square. O Gauss. O Gauss. O Gauss. Okej, emri ime? Jo, Deka. Deka? Deka. E këta jemi sigur, jemi i sigur. Fobia e tjetërit. Ma ke thënë një herë. Po, se kam edhe tatuazh. Atë do thoja, ke edhe tatuazh, kështu që mendoj është gjarpri. Po. Është? Po, se kam tatuazh, i fobi kam edhe i gjarpri. E ke marrë me vete? Po, e kam këtë portofolin, nuk da hek asnjëherë kur. Disa të marrë edhe pyetën, ta tregoj që kam aty. E s'kam për të hek asnjëherë kur atë letër. Ndoshta edhe mos ta shkruaj këtë trupi, mos harro edhe këtë gjë. Mendoj që letrën do ta bëjnë tatu se Gerti është një riçemba fjalën. Au, marrë dy lu, po harrova, harrova.
Arrova që marrë edhe dy petale që hulli produksioni për ne. Se më pëlqeu. Se ti pëlexoj letrën duke ra këto, kështu që do s'do janë gjithë bashkët. Kjo letra e dashurës time. Edhe nuk e se e tha vetëm njërën, po e tha 2-3 herë dashura ime e dashura ime. Normal që unë ndihem mirë se tani jemi përputhur prandaj. Saide, unë e di këtë gjë, edhe nga biseda që nuk kemi bërë pak në prapa skemë, për ndërkohë ke cekur edhe në takim. Tani që ti e ke njohur Gertin pak më shumë jashtë programit, thua që Gerti është pak nevrik. Edhe ne nuk e njohim fare Gertin për një djalë nevrik. Po, po, është. Po, do pak si është Gerti në të egrë këshu me i nasë sifër, qëfar bërë aje? Jo, nuk e... Qëfar bërë nevrik njerë? Esh pak shumë kur ngre pak atë tonin e zërit kur më shka këtë punë ose kështu ja që o më lër hat prit tani duro. Ja po aty të punës. Po. Gerçi? Po, po jam punë jam pak ndryshe. Duhet të jem. Në punë, flet në punë kështu apo flet në tyme? Në punë, se me mua është pak ndryshe. Jo, jo, shef. Po profesionale po flasim. Jo, jo. Te puna me rrok. Aty po. Po aty do të jemi çim ndryshe. Po në lidhje me ty, sa ide? A ka momente që bëhet nervoz për diçka, për shembull, mbase ne nuk e dim, po Gerti mund të jetë shumë xheloz. Mbase ne nuk e dim, po Gerti mund të jetë shumë pozitiv. Por deri tani, mendoj që duhet të ketë, por deri tani është sjellur mirë, tani më vonë nuk e di unë si do jetë. Ajo rrin, sepse disa herë ju tregoj skenare kur të vishët që të bëhet gati për emision, nuk e di pse, bjer foto thotë, "Ha, si duken?" Shifëm shumë, shifëm pak. Pse më pyet? Pse më pyet si vishë më thjesht? Ka të rregon studio? Ka për këto gjërat e vogla. Jo, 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 ajo kujton sikur unë bam nervoz për xhelozi, por nuk jam tip xheloz. Je, je, he. Nuk jam xheloz. Ulë fustani, se mos ka dalë gjë aty, rrugëllon këtu. Po, po, vishë mirë, po e çik i shkurtër. Vëzhgim vishë. Edhe ta shoh studio. Ti po shtiresh me ne apo Saidja të kupton? Nuk e di, ajo vetë bën pa. Ai ka thënë minimalisht një herë Saidë, Saidë ulë fustanin, ka qenë po. A? Ja, ja, ja. Po e ka bër. E ka bër me jam dëshmitar. Po mirë, është një këshill konstruktive apo bëhet nervoz dhe thotë çaj ke veshur këtë fustan ti? Po tani se ti. Jo, se kom bo. Ata nuk e bëj. Thesh ka rreth e mule, kujdes. A mund me nuk ose jam xheloz, thjesht. Je protektiv. Kujdesem për vajzën, me kuptimin e mirë e fjalës, me kuptimin që... Pra ti bëjmë pytje, a njësa po finë në gjdo moment e dëshmitarë, apo le në i vend pa shkumë? Gdo moment jam dëshmitarë. Gdo moment jam dëshmitarë. E shofë ku të shkoj kjo mobi. Saide dhe Gerti, më thoni pak, kush e fitoj sfidën e njohje se njëri tjetrit? Kush e njit e këmë shumë? Normal që po më të ajo ka qi probleme me kujtimet. Më morë jetë. A, ke një problem me kujtesën? Po, unë harroj që do të mundur dhe i mërzitet. Vërtet? Për çfarë mërzitet? Çka ka? Kush është gjaja e fundit që ka harruar sa idja? Jo, thjesht mosha për shemb. Mos ta di sa vjeç ka burri vet, më thoi za. Mund të jem 50, mund të jem 20, ajo akoma nuk e di. Po ti ke vërtet, meqense ti je shumë mirë në shkenca eksakte, mbase është një aftësi e jotë. Unë kujtoj çdo gjë. Unë kujtoj çdo gjë. Apo përpiqesh vërtet për Saidin që e pëlqen të mbash më detaje, sepse për ty është një njerëz që ka rëndësi. Po jo ti jem kompjuteri vet, me kuptimin që sa herë do të kujtoj gjë o get my mind. E shumë përpiqet kjo. E shumë vërtet kjo. Çdo gjë. Çdo gjë. Po çdo gjë jetë, mos harro që di që nesër të bëj çip pazar, mos harro që më ka thonë mami këtë. Okej. Ma kujtoj çik në këtë orë se harroj. Çdo gjë. Okej, ti po ti mban mend çdo gjë dhe unë e kam si një lloj mbrojtje ta them këtë gjë, që të më thosh sa ide mos harro këtë gjë. Jo, okej, po stërvit e pak, kupto. Jam në notë flesh. Ja stërvit. Trot vjeç. Okej. Sa ide, pjata e preferuar është grosha pa qep. Po. Nuk e haj qepët. U me do që grosha pa qep nuk ka kuptimin. Jo, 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 me qep. Jo, dhe pa të tushi në anë. Në tushi, okej, po qep. Grosha pa qep është si një rospie pa klient. A dhe se ti u po. E më shka bimë, është rije mu. Tu ndonë të abimë të programu, është rije mu. Ajde, i rikëthejme. Sa bukur është ky detaj tjetër në fakt që Gerti kishte ruajtur dhe letrën, madje edhe petalet.
Ja, ajo pjesë nuk do ta harroj kurrë, më thotë drejtën. Po vërtetën, Gerti për diçka. Në një pikë më dukesh sikur po na gënjen pak. Dukesh ndonjëherë pak më i mirë se ç'duhet për të qenë i vërtetë. Do të thonë, e bën këtë gjë sepse je në program, është kjo një hile e vogël e jotja që të dukesh i adhurueshëm dhe i pakonkurueshëm, dhe të ngelesh gjatë në memorien e këtyre vajzave dhe në historinë e përputhjes si djali që bëri çdo gjë, apo ti je vërtet kaq i vëmendshëm? Ta shofësh mirë takimin, petalet edhe kisha harruar që ishin aty brenda. Ma kur hapa letrën, nuk kujtova që marrë petalet. Janë gjëra që i bëj pa menduar. Edhe për mua gjanë normal, nuk gjanë gjoku çdo çfarë po bëj, se marrë vetëm petalet e deklaratës se vajzës që do dal jashtë. Kështu që nuk bë për shtypje, nuk e di. Si e bën, edhe ky peshkatar. Gjanë detaje marr. Ne ta keni komente? Petalet çaj do ku ke lulën origjinale, por është ja, dhe më thonë mos u kap pas detajeve nostalgjike kur ti ke arsye në gëzimit çdo ditë jetës tëndash. Jo, okay, po o thjesht i kujtim, a kuptoj, ato petale me thotë drejtën edhe kur ma lexoj letrën. Ma lexoj. Okej. Ai detaj për mua është shumë i rëndësishëm, se nuk po e veja fare re. Qëran ato petale në moment që kisha së idën përballë, kuptoj, kështu që duhet ta kujtoj atë pjesë, se do sdo pse ne kemi i fat. Kur do dalim, nëse u martohemi si thotë Castro, nëse një fëmijë kur t'i vi koha. Ne kemi fat që dëshifët, i kemi gjojnë në YouTube, i kemi gjojnë gjithë njerë, kupto, kemi këte fat. Dhe është lumëturi e zakonshme. Nuk kemi kameramani mrapa, na ka ndodhë kjo gjo, që në fillim dhe në fund, që dhe është lumëturi e zakonshme, dhe është kujtimi mrekullueshëm, sepse unë personalisht kam të dokumentuar shtrëngimin e parë të duarve. Shumë rrallë që një qift të ketë dokumentuar shtrëngimin e parë të duarve. Dhe a tregojmë sot çunave, kalamajve dhe emocionohen dhe e pëlqejnë shumë, edhe kjo është një detaj vërtet shumë i bukur që ti e mendon, ta siguroj ju që do ju japi një emocion të jashtëzakonshëm këtu e pas disa viteve. Sa emocion i bukur. Jo, vërtet, nuk duhet që të mbaroj përputhja për ne, por s'ka për të mbaruar ndonjëherë, kështu që thjesht nuk do jemi këtu. Ti konsideron Saide të dashurën tënde. Është deklaratë shumë e madhe sërish, si për një djalë që tregohet i kujdesshëm me fjalët që nxjerr nga goja. Nuk e di si e përjetoj, si e shfaqja, por brenda unë atë e shoh si dashura ime. Jo se du për vete, po është o pjesa e jetës time tani. Kështu që nuk e do për vete, zonë. Nuk e shpreh mirë. Nuk e kam posesivitetin. Po. E kurto për vete me ana posesive. Po. Thisht tani o mrena jetës time, bota jone me o bashku, pra ne e që i dashura, me këte kuptim. Mënyrë një direkte, nuk e kam qef posesivitetin, prandaj. Unë pash para disa ditës që Gerti kështë të bërë një story në Instagram, edhe shkruan të që tani jeta ime ka një emër dhe quhet Saide. No. Edhe ishte vërtet një deklaratë tjetër shumë e bukur, kështu që jo, i thamë të dua njëri tjetrit, sigurisht që ai e ndjen si të dashurën e vet edhe si po pra, partnerin. Atë do thoja edhe tani në fakt se ne nga që çdo gjë na kalon shumë shpejt dhe marrëdhënia e të dyve në fund të ditës është shumë intensive, se ne kalojmë shumë kohë këtu dhe ata kalojnë shumë kohë me njëri tjetrin, saqë në një pikë duhet i bëjmë këto pyetje, por pastaj them po këta janë të lidhur, pra i kanë thënë të dua njëri tjetrit. Jemi deklaruar po planifikojnë një shtatzani, një dasëm, çdo fjalë është e tepërt, e kupton? Praktikisht ju jeni të lidhur, pyetja është kur do martoheni. Dhe tjetra, a të organizojmë diçka për Shën Valentina apo jo, meqense ju jeni çifti i parë dhe mbas unë do doja shumë që të bëja një ceremoni surprizë, por nuk dua të flas më për këtë. Dekim pjesën e tretë të takimit. Jemi të alidemi, sepse kemi folur, unë me produksion e kemi folur me Bashkinë e Tiranës, që të kemi diçka tonë, po këtu, këta ka jonë, ku kemi lindur, kështu që kemi për të boj i diçka. Të më thënë janë pëmët? Po, okay. Jo vetëm pëmët, janë pëmët e dashurisë. Dashurisë tonë? Kështu që në me, po, do bëmi, si thot që kur vej pëmë, ndimoj që, kur vej pëmë tokë, që të rritët. Vesi fëmi tonë që të rritë, kështu të vejgjë. Po, do bëmë pëmën e dashurisë, që të rritët, duke i desmi. O t'jemi këto në Itali nuk arën si, kjo pëmën e me, o fëmija jo në parë. Da ja rrezë tona. Ta rrisim të shëndechme. Kështu që faleminderit shumë për kryeqytetin e Shqipërisë që na dha këtë mundësi edhe për mua dhe për Saiden. Faleminderit shumë, Tirana. Oh.
Ka ndodhur një herë që ke mbjellë pemë? Jo, apo? Është hera parë që po vi mbjellim pemë. Po unë vetëm lule me mamin që e kam ndihmuar. Do të thënë, më pëlqen se më ke prur këtu. Më kujtosh dhe rinin time, e kuptam që më e vogël, di moja mami bësha me dhe aty. Që në me u rritë dhe në me da bëjmë bashkë. Më slodë në mami, po. E me do bëmi qipi, së ti e vesh bukur, për s'ka një gjurë. Nuk e kam problem se na fshati i vikë shu ishë se vrath mendin, apo jo. Edhe po u bërëm pis, do pastrojemi, ta një kundë një mojmë, të këtu a këtu, si. Për në ndimo shumë bajza. Unë djeva dhe shumë mirë me surprizën e fundi që më kishte bërë Gerti, me Pema, që është Pema e dashuris tonë. Dhe zonjat punëtorit ishe shumë të mira dhe ne u bashkum, unë dhe Gerti, që të punonim të dy dhe që Pema në tonë, mos të harrojmë asë njëherë dhe të kemi dashuri për atë Pema se kemi bërë të dy. Presa të ngejmë, pëlloj e pak. Hajde. Se ka shumë e rëndë. Jo, më një. Po neve. Rëpëti të ke? Suni. Suni të shumë. Peshër është kita si ishte shumë baltë. Gosa fshati, bra? Po, bra. Të rekojnë qik vëmë. Baske ka të fort. Gravian. Nga Lushje? Po. Bravo. Si po të lafdrojnë që e kemë vërte shkathët. Më marët mësysh. A mokur, sa i dhe pat lopatën dorë, një eksperiencë pa pamë, kapte, hilte. Bravo, se i dhe, kanë dimu mami me lullë, shu që më shumë falimderit linditës e ka bo gjithë ato kratë fortë të sejdes. Iku për majonë, ferma dashurin. Iku për majonë, ferma dashurin, shku që me vërte. Për vetë shakët e vlerësuj si gjest, sepse jemi duke ndihmu dhe kryeqytetin e Tiranës, edhe si thosh edhe qëpare. Dua ta... Shumë rëndësishme për të bo. Dua ta mbjellë me dashurin më të madhe këtë pëmë, se është për majonë. Po, dhe kujdesë është për bëjmën, ti, se unë po, dhe vim bashkë këtu gjdo vit, apo më shpesh? Sa bukur, e? Rea, që e bëjve unë, a? Në në talën, ti gjdo përës? Ara punau ti, gullë e kemë vënatër. E ti që ara parë që u bëjtë të gjojnë, a? Vërtet? Po normal, sepse jam borë vetëm e gjojnë e zyre, përse kjo... Për që ka bukur? Normal, se që na ditin e vë. Së përmendoj si gjo se i dhe, apo përmendoj diqka për këte përme në dashuris? Të ngele pa full? Dua ta ambulloj me dashurin më t'i për vëtë madhe, po e vlerësoj që nësolle këtu. E mamen që edhe përme t'ka një emër, shu që duke e mbulluar, do t'mendosh edhe për një emër për këte përme. Se o përme dashuris, shu që... Momente që ishim duke vu pëmë, nuk ose patëm vetëm për dëtyra të gjo, për bon me knajsi. Që që të tre tetat ju puth fort. Tani, si thamë në fillim, të shkrym diçka edhe për pëmë, në njëmën e pëmë, se edhe diçka për qytetin, për vendin, për zyqër. Dhe të shkrym atë, këthe unë brapa. Interese, po. Bon tavolina jote, prit. Ha, është. Je mirë? Prit 2 sekonda. E bëra, kjo është vetëm fillimi, G plus S. A u flamuri? Je lumë të? Normale, normale. Mos haro që përma zjatë më shumë si sa jetë ajo, në? Shqy që pasit e japin fëmijëve, njipë... Me kalamaj këtu të kishë mami, kjo është përma që kam bilë me papi. Mos haro që deshe 5-6, shqy që dhe rishë. Yeah.
Ju jeni ja? Kam një kërkesë kur të martoheni dhe naftoni në dasëm. Ti bje që ne do të tërë të Shqipërisë në gjithë. Jo, jo, ne të pëmës, ne të pëmës. Në pa gjesti. Merreni këto ju skeptik të përputhës, Aida dhe Gerdi ka një pemë në mes të Tiranës dhe ne të gjithë dimë që në realitetin që jetojmë, nëse ti nuk e një pemë, nuk e ekzistuar kurrë. Pra nëse Aida dhe Gerdi kanë një pemë, ata janë një çift i vërtetë. Dhe ky është një super impenjim. E ku ishte ideja e pemës? E Gerdit, si gjithmonë. Por ndërkohë, si gjithmonë, po ti u impenjove shumë sa Aida ti hapë gropën vet. E shefa Megi. Ai mori thjesht mundimi po gropën hapave. Çfarë do të thonë? Ti ke pemën e dashurisë. Çfarë do të thonë kishte për ty Gerti kjo pema? Jo, thjesht si për herë bën një kombinim, se me thot drejtën unë, me që kom jetuar jashtë shtetit, Shqipërinë as nuk e kom ndihmuar as në asnjë farë mënyrë, e kupton. Kështu që thjesht ka pas situatën e përputhës, ka pas situatën me vajzën që kom anësh, bëjnë një gjohë edhe për Tiranën, edhe për shtetin që jam lindur, edhe me vajzën që jo, më ka zbukuruar gjithë këtë udhtim. E kupton. Po, mjafton si arsye dhe shumë e mirë, po besoj e kuptoni që keni një përgjegjësi shumë të madhe për të mbajtur bashkë me pemën, sa pemë duhet që ta vizitoni, po, po. Duhet ta ujisni, madje ka dhe studime që mbasi duhet i flisni ëmbël që të rritet shëndetshëm. Do shkoj me fëmin to. Ti e bësh më herët. A vetë më herët. Është më bukur kjo që tha Gerti, Megi, që ai si fëmijë i Shqipërisë e ndjen si detyrim që s'ka bërë asgjë për Shqipërinë, duke qenë se jetoj jashtë. Vërtet shumë gjë e bukur edhe për të disatën herë se ne kemi patur dhe vjet çuna dhe goca që jetonin jashtë dhe vinin në përputhen, por e kishin pjesë shumë emocionale faktin që po bënin diçka në Shqipëri, pra po njiheshin më shumë në Shqipëri apo po krijonin shoqëri. Tani thon kjo vuraret diçka që ti ju referove mamit të Saide si Lindita, që zbulojm që është mami jot. Ti si e tret mamin e Gertit? Mami. E ke thirrur? Po. E ka thënë Saidja këtë që e tret mami, po, Saidja sot vazhdimisht. Nuk e di, ama ka thënë se mos kam në një moment shumë, nuk e di, ama ka thënë në studio apo në prapaske. E kam dhier që në momentin e parë që kemi folur kur kam qenë pa qef, që kemi folur në telefon, edhe e kam dhier ti të rras mami, do më thënë, jo ti jem e detyruar ose nuk e di si thuhet tjetër, ti është nuk më pëlqen ti të rras në emër, po e ndjej ti të rras mami. Me plot gojen, mami. E kjo është shumë e bukur. Po si e ka pritur, ti si ndihesh me këtë pjesë? Të pëlqen, ndihesh respektuar, është problem, si? Jo, fare, nuk o fare problem. Unë nuk e ndje, nuk jam tip që bëzoj mamin e Saides, vjerën time. Nuk ka problem. Mam, nuk e ndje, po më bëllë shumë qefi që Saideja e shef mamin tim si ma. Ti është qunat e kam pak më të vështirë ti thrasin mami. Mamin e vajzës, e kam shumë të vështirë. E kam vërë këtë gjë dhe një histori që kam dëgjuar. Nuk e di pse, por thjesht e kam të vështirë. Po është pak e vjetër kjo gjëja. Nuk është se përdoret shumë tani që nusja ta thrasi. Unë personalisht jam kundër kësaj gjëje. Unë e ndjej, nuk është se nëse nuk do e ndjej. Një mami e ke, ai e ka të vetën atë, mos ja prek mamit. Është mami i dytë, kështu që për mua nuk është problem. Unë kam problem. Të shimo zihemi. Okej. Okay. Ti se ke, unë e ka. Për shembull, ka thënë ti s'më pyet e po më ta them vet. Unë kam thirrur gjithmonë mami dhe babi prindërve të bashortit tim. Mbase vjen nga fakti nga edhe diferenca e moshës janë më ka një moshë caktuar. Kishin gja një moshë caktuar kur i kam njohur, po të vjen natyrshëm, unë e kuptoj sa i den kur thotë që më vjen natyrshëm. Është nuk janë tamam për vjen, është institucion, janë prindërit e kam bërë kokën atë që ti do, të vjen natyrshëm janë institucioni i mamit dhe i babit, pra ndaj të vjen ti trasësh mami dhe babi, pastaj mami Gertit është si gotë e re, ta ke do apëshoqe ti shumë pak, pra ndaj të pyeta që si e tretë se, po se prisja që i thoje në nësë ti mamit. Asu nuk e dija këte pjesë, kërë ndigjove që e bëzote mamu, bëhet qefi, sidomos sepse e ka parë Shqipëria si jo mami, më shumë empatike si person, e ka parë dhe Megi me sytë vetë. Me kundushme, më i grua, fantastike, nuk kam që e këtëm. Ka empati, edhe që Saide që në momentin e parë, bëzon ma, unë e thosh edhe hirë, unë nuk e bëzoj dot, vjerën ti me mam, nuk e kom si natyrë, nuk jem tipi, por gjithësin që Saide e bëzon mamin ti ma, më bëtë qefe, e kuptoj që e ndjen si
rrethi vet tani. Thjesht kaq e kuptoj, nuk e kam problem këtë pjesë. Edhe është një vajzë e dashur Saidja. Do të thonë, kam përshtypjen edhe kjo ka të bëjë ndonëse Gerti është pak më i ftohtë, të njëjtën marrëdhënie Gerti e mban edhe me familjen e tij që ka një tërheqje, kështu do e mos kur e bën me familjen e vet, më mëndej që ta bëj edhe me familjen e nuses. Mirë. Familja se? Nuses. Nuses. Po marr nuse pra në term e kupton çfarë dua të them. Jo, jam dakord. Tani, këto premtime që bëhet tek Pema do t'i mbani, do t'ja lini trashëgimi fëmijëve, nipërve, bëhet betime aty tek Pema. Me si thot Saida do kemi shumë nipa se po kemi 6 fëmijë, i bini do kemi i familje 50 60. Kemi shumë njerëz për atë Pemë. Inshallah mjedhim Pema tjera, jo vetëm atë. E kupton, ajo Pema mamit babit, inshallah e Pem tjetër, si thosh për Tiranën, thjesht për Tiranën e për vendin ton. Këtu ku jemi njohur. Se mos kemi më shumë Pema. Ju falenderoj shumë për këtë takim të fundit që na dhuruat në përputhje, do ngeleni gjithmonë një pikë dobët për mua, sepse jeni unë që provoj përputhen në jetën time, unë që shikoj magjin e të krijuarit të një çifti përpara syve të mi. Dhe vërtet që nga një djesi shumë e bukur, nga dita e parë dhe tani, më duket sikur kam ndjekur çdo hap të rritjes tuaj dhe tani që jeni bashkë, më bëhet qefi. Po, vërtet më bëhet qefi. Ju do vazhdoni të jeni në program ndërkohë edhe për pak, që ky nuk është momenti për që ne të japim një lamb të mirë, por gjithsesi si takimi i fundit ishte shumë i bukur dhe un jam shumë e lumtur që ju tani jeni rehat me njëri tjetrin dhe keni hedhur çdo gjë tjetër pas krave. Ndërkohë kjo është përputhen është një program me shumë dinamika. Shumë hyn sikundër edhe dalin, shumë të tjerë mund të dalin të lumtur, të tjerë mund të dalin me brenga, të lidhur, të ndarë, single. Prandaj, edhe me keqardhje, më duhet them që një nga konkurentët që sot do të largohet nga programi është Albina. Po, Miki. Dhe single, nëse duhet ta sqarojmë dhe këtë. Shumë vetëm, për më tepër. Mendoj se periudha ime në përputhen ka mbaruar, nuk është se shikoj veten me asnjë nga djem pa ofenduar askënd. Ju falenderoj shumë për mundësinë e dhënë në këtë program, sidomos autores të programit Olca Muhameti që ka bërë të mundur edhe ardhjen time këtu. Falenderoj dy opinionistët bashkë me Aulona Musën që nuk e kemi këtu, sidomos Qershia Mbitorçi e ti. Faleminderit, nuk kam bërë asgjë, unë thjesht u fus në sherr. Gjithë konkurrentët që janë këtu, kam shumë emocione që po e them këtë, me keqardhje largohem vetëm, doja pa tjetër ta gjej një burrë edhe unë si Saidja. Albina. Po s'më erdhi. Mendoj çaj tani. Nuk është pesha tek burri, e kupton, nuk rëndon tek burri, se ti burri do ta gjej se ti je shumë e mirë dhe ti e di këtë gjë vetë, nuk ka nevojë të ta them unë. Unë jam shumë tip emocional, shpresoj ta gjej jashtë, shpresoj ta gjej afër, dhe dua ta kem afër, dua ta kem edhe unë fatin e Saides. E kam shumë zili në këto momente, ç'është e vërteta. Por që... Po si ishte si rrugëtim për ty, nëse ta përshkruajmë për pak fjalë. Ka qenë një sfidë e madhe në fillim, ka qenë dinamik, kam përjetuar shumë emocione, kam parë veten në situata që nuk besoj se do ta dija se i menaxhoja, po mos ta provoja. Ka qenë një eksperiencë fantastike për mua, sidomos për daljen time të parë televizive. Edhe më ka pëlqyer shumë, më ka dhënë shumë emocione, më ka dhënë shumë dhurata këtë program, më ka dhënë shumë eksperjenca. Ai diku Albina do të thotë këtu se. No, çfarë? Por këtë do të marri malli më shumë. Shikoj pak. Nga çunat flet. Po shihni nga çuna se për ata erdhe, pastaj mund të shkojmë te gocat. Për gjithë, sidomos për Vedat Sheradion. Më së shumti, na kanë dhjetën totalisht, domethënë, gjithë. Për gjithë, për gjithë. Largohesh me një shije të mirë nga përputhen? Po. Le të themi që vetëm për me shije shumë të mirë edhe se di ju, rekomandoj gjithë gocave që duan edhe kemi hyrje të reja, për mua nuk ishin. Albina. Shiko hallin tënd motor, se ke akoma shumë punë vetë para se ti rekomandosh gocave të tjera. Mirë. Albina, shumë faleminderit edhe një herë. Shumë faleminderit me ne. Unë duroj shumë fata në që do dalësh jashtë dhe vërtet shpresoj që të realizosh çdo gjë që ti do. Si nga ana profesionale, si nga ana personale, më kujtohet që vazhdon të jetë çetiri i kryesor për momentin, okay? Shumë faleminderit. Kjo ishte përputhje, ne u ta mbyllim tani se ka qenë një javë e gjatë sa 10 muaj. Bashkë do të jemi të hënë natën e mirë, ju duam.